po në adam tonë, natyra që në adam tonë shumë, se ndikon direkt në shqitjen e produktiv që i kem na, ndikon bagje shumë. Presum në i vendem tri, pe ministris, shpresojmë të ndryshoj. A kemi bëndu një ankes? Ka po shuqata, gastronomëve, të shumë, sa mund me ndiku, po, po, gjithë që shu taku, gjithë që shu, jem paku shumë, ka ndikim shumë të madhë, 50% mund të me pasë ma pak gjithë që. Po sa i përket klientave, po vrejt shumë që unë dalju cigarja nuk po pijet, në gjithë restoran, ka munges klienta, edhe kështu që ministria duhet me shqyrtuë, si do mësë gastronomët e kam ba problem, pa, edhe kështu. Si gjithë restoran tjetër edhe të neve kanë dikue më spilja të honit në për lokale, është pak ma problem, puna kam rao pak ma shumë, klient zakonisht shumë i cepi në honin, njën dohen përës, edhe ishtu si gjithë restoran tjetër. Disoj kanë mundësit për me më pajiz me vend pak më hapsi për kërës më pidu honi. Për më pidu honi, kurse na e kina pak ma problem, se dhe të rase nuk e kina shumë të rëthumë. Po nuk vrejtë edhe fërë shumë, po po, tyku një 15%. Po dhe ministria nuk e kanë edhe ata të lecë, edhe ata duhet me di që dhe gjithë në qëtëtor duhet me di që do honi nuk pijet në gjithë vend, duhet me pi vendet caktume, si kur në Evropë, është vendimi arsushme dhe për mësë më pi, pa kur një vështë problem, po ta është dojtë me bollë në asgjedhjen tonë. Po, edhe ministria ta të lërëm për shamë një pjesë, në një pjesë të restoranë mësë më pi, një pjesë dojtë më pi, qështë.